Socialistët shtyn vetejen për Petro Koçin. Debati i planifikuar për të zhvilluar në mesditë në mbledhjen e grupit parlamentar socialist për shkarkimin e ministrit të rendit Petro Koçi është hyrë për ditën e nesërme me justifikimin e takimeve të shumta të kryeministrit Majko me kryeministrin britanik Tony Blair. Ndonëse presidenti Mejdani ende nuk ka firmosur zyrtarisht dekretin e Majkos për shkarkimin e Koçit, zëvendësimi i tij me kryesocialistin e Tiranës Poçi është çështje e orësh. Në mbledhjen e nesërme të grupit parlamentar socialist, kryeministri Majko dhe ministri i rendit Koçi do të vijnë për herë të parë përballë njëri tjetrit, jo vetëm për të dhënë shpjegime, por edhe për të arsyetuar akuzat përballë kolegëve të tyre socialistë.